qishe, mirë që dollon të shëtisim, sepse ka një kohë të gjatë që s'kemi dalur së bashku për shëtitje. Po, me flutë të gjyshës, dhe unë isha përmaluar të shëtis me besën time. A, si kur ta mernim dhe këllyshin, i gjori po mërzit të tërë ditën në shtëpi. Mos u prengos, qyshe, së shpeti të të dalim për sëri dhe të ta marim edhe atë. Po, sigurisht, zemra e gjyshës. Gjyshe, e ti që farë mësuam sot në shkop? Urdhëro, me flutra ime, më trego, që farë mësuat sot në shkop? Mësuam se është shumë e shëndetshme të i lash dhëmbët në mëngjes dhe në mbrëmje. E pse duhesh ka të lahen dhëmbët në mëngjes dhe në mbrëmje? Që të mos në prishëm ka ushqimi që mbetet në to. Të lumt mbesa ime, lumja unë për ty që të kam, eja të të përqafoj. O bobo, që më gjeti, o këmba ime, o nëna ime. Qyshe, a e mirë, qohu, që të gjeti? Mirë, ja mirë, vetëm se lëndova pak këmbën. Qyshe, e përse kur rëzove the, o nëna ime, nëna jote nuk jeton më, ajo ka ndëruar jetë që moti. E, hoj zemre gjyshës, s'kan botë gjë më të rëndësishme se sa nëna, që ishte pranishme në çdo çast të jetës. Prandaj, kujtoj gjithmonë fjalët e gjyshës tënde. Sa të jesh, sa të rrosh, nënën, gjithmonë do ta kujtosh e do ta kërkosh.